Ξένε κοσόρδα. Μαϊ μύρι. Μαϊ μπούγλι. Μαϊ μέσμι. Μαϊ μόδε κτι βάνετ. Για ρούγ με νόντα να μόγε ρούγ. Κουσιάρδο μπαμπ. Pa chi mi-a bapă pe violen? A, pe nu, a ne pe noi a petra, bapă. Ia, dar lezi, mă zângeți, lezi, dar e pe aici, surpriză. Hello, I am John Smith. Știi, întotdeauna i-am, doli bobit, ca străit i-am. A, ta știi, am bo american, ta știi, ca memlin John Smith. Ce, ce, va, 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 să se îngire, să o sane, să... John Schebab? A, bap, ta tu cum bo? Dragon! Dragon Balze. Kush be Dragon, çikria? Et kur çikria Dragon, ona spas na kur diz, leo i kur. Le be bab se zde te, kjo në sheja e BMW-s, bab. Kush be sheja e BMW-s, çikria? Po, bab. A mo, në Amerikë që shtu në sheja e BMW-s, bab. Së si këto? Po, la. Ma li madhën shtatë ja lotë. E di jo në, më ka kalëzu a i nipi që e kem se ne. Pa, jo, përse, kejt i shka tjetër për duket. E si shka për duket, bab? Se me kona i farë gjaur, një diqka. Po, a, po nështë edhe gjaur, po nështë, o bab. Që shme nështë edhe gjaur me në të vetë e ke vizatu? Po nuk e di, o bab, se une nuk pesho qa kam të vizatu me për mas. E që është hiqet kje? Me shfajt aparat. Ja, ja, me letër grec. A në qubi në këmerë të ja hiku. E, legend, për, për, a që këtë jam arë i nishtë se kone jasin që o dyshi. Sybet i prish me këshyra, masin vëtajet madhe. A të një me mytë një rina? Pa në qysh hej që të rëgje pro? Me brës pro! Eee, që të e komune? Bile mërë mirë si ti nishtës! Ka vali lot, me atë të të me prëvu në ashtë e hjeket? Ja, Allah, badi Allah e keni, që kja që të omejt? Që hej, hej, ta ljune me shërkë dhe zdvrejt që e ki. Futbolli dan fëqi atje! Futbolli dan hez! Futbolli luet me brylla, me qadakuf! Futbolli nuk den pasim, që pasim janë i... Këtë të sara palidh janë. Ja pasimin mes, ja pasimi gotë, ja të shkurtu, nuk di asë kush e qiti këtu, këtë farë lofi, këtë farë muhabeti palidhje. Menë si këtë qka dhjet për futbol është kuj në kemi alon gull edhe ku kemi alon gull. E kopë të rëpin e zëtni edhe shkën e jep gull. Nuk kokë të diresen, nuk di qa duhet më shumë. Pro futbolit dën fëqi, futbolit dhe në hez me pos, edhe luet me bryla me qatë kuft. E nësishme do të mëllon gëll. Cili trener me logik modeste e thot që futbolit dhe në fuqi, me bryla dhe në hez? Ha? Haj, cili, cili. Mourinho? Asë më shurla, ma. Asë më shurla. Hajgare, pak. Qyrë bë hajgare? E, mësë bë majmën. Nuk lejoj ti me bo hajgare, mora vash, dush me dit me kom ki pun. Unë jam intelektual, jam njeri ngritun, kom karrier, si via jam flet. A din ti qëfar përvuje kom në, vish përvujen për zero talabe që i trenerin e Balkanit. Që pa temnin kë? Për i lirdajen. Pikrisht. Nuk lejoj kërkon me bo hajgare mu. Unë kom karakter, a mora vash. Se p*** për! Vënini kesh! Rohen! Që në më me fuj lejtore të meti? Se e kam detyren me ta kop këtë fëtyre rrenk e me ta zhagit për fushë me ta arzu? Kilë që një herë. Ha e dini që që kërë është i vetë me lejtore më bëhet që e ka lënë karierën 26 vjetë? Ha e njeni ju në lejtore që e lënë 26 vjetë karierën? Në më shërë matë mirë kur dhëtë me shpërthy, kërë e ka lënë. Se është kilë që. Pa ti kërë bre me sytë tanë nuk i ke po formacionin e por. Nuk t'ka shti kur ka kësh informacion të porbe, që ta e ke lonë. Se e kilës e vjetë ti mu këtu më kalëzën, që mi fuj lejtorve! Majmuni, majmun! Po ba, bre! Qa e mu me ki? Gjaja, gjaja! Hej, hej, më s'ma rrët zonin, a? Majmun, se t'a rosi shpull nërsi këtën vebur, al rezelt baj. Ljub më su ban, a e kon Amerikë të najherë? Se shpull kolli, këllë na për ma hold, i qite dhe lofe, ja e rrej shlerim të orin. Lëm të baj. Kënë për e bërë lëmë, e gjëmë, a di që të hadrej që të mërë shkajt mërë. Së në mytë, e atyri janë atë që mërë se në. Që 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 që, e gjëmë, e gjëmë, e gjëmë, e gjëmë, e gjëmë, e gjëmë. Me që dorë, bo, bandjall, pa në i arsye, une apelej që djalli me shku në polici.
E nëse policia thënë, pasha zote na nuk ndërhym pun familjare, mirë shkon me thirë karabinierat. Karabinierat vinë, ta ngucin na i qikë të halës, e nëse asa ta skrym pun, i shkon mirë me thirë këfëri. Edhe që ta që skrym pun, më sorrehni aman zaman se nuk ban më rreh me zveti familjartë. Shëm i talentun djolle, ja. Shëm i meqë, shëm i gjenë, shëm e hape. Tik. Urime posti i kryetarit, Luaras. Në ngushtrime, thuj ma mirë. Pse ngushtrime? Ja, tjetër e pahëm ka hynë shpe, vla, ma kanë zanderën. Ku ka të të një mu, mërgur? Po, të një mu, ashtë të një mu. E di, unë, e di. A pa të pilqenë, e Luaras djolli? Po, lotë, miro shumë, miro fantazi, lotë që ke keni bo. Veç vazhdani, fantazi. Qëke është vlashka kur ishte në vetës, tërën kom të shnosh, edhe onë me men kry, jam që jam vokë kryetari federatës, të e di që është i përpëshim lata, para me no. Ta është të ki kompetens me i luftu njerës si lata. Te, gazetor! A për shef, a jetu mëjt me kry të punën e gazetarit? Hmm? Jo, a? Kë... kompetenca të vlaçka. Lanjan, a këni mëre rahmet, jo. O mëre për lillot, se nuk jo mëre për kësi punë. Mu dohë në mëllon me granemat i emrena, me gjyre në i falla, me pina i kohë, me vojnë mahabeca të. Jo kësi punë, e të para minej vetën, mërena të lohë gëtat, këtë duhet me shkumë. E jo me këtë varëshote që shpinën ma thojti. E, vlaçko e keshit, grahit ashti. Lot, mirë është, gjithë shka e keni knasht, tu krejt e keni bo super, mirë, bo. Ja, nuk është bëll, vetë sa ja kena nisë, dita është gatë. Halos jena na donë në temë. Qoja t'jo n'goti, bab, hajt një ollë, hajde. Qera t'jem? Që kjo është i yti, Luaras? A është asë qoja jemi që kë? Pupu. Si për një binek, është qoja i kiti, apë si binek, apë si binek të fore i ki. Qaj top cejloni. A për thu që e ke blej për farcim, bazi binek, ha? Pse bre vlashka s'pe i këshirë punë të tuate? Për peshtin kryet në shpel të arushës. Tani jam grithi arusha. T'grith pra! Unë i me bab, edhe atje në Amerikë, që shëshë të pi qaj në shpel dhe kështu për t'hinkja arusha në shpe mrena. Edhe dhe po ullë kështë aty për rikje. Edhe se këta Amerikan bab nuk po blishin banesa kështu në qytet, edhe rratë qytetit. A mo pi mareshin dhe shpia në malë, qatë të ana kaprulli, qatë të arusha hinë e dollin, se mo për kitrën, ajo se shpijës, qatë për rike. Ani me po gjëllë këtë zëzak, jeshin bab, ku? Ku, e? Po, vëlloj, bab. Të më honë pas terma të ju pëtë angën e për a bërë? Po, bab, a mu nuk përgudzëshe me vrau, e dy se po sheshin bërë kësi për njeri, bab. Ja, për dit për bina që në kemë bërgësë për Amerikë, për që qërë për liberalizohin se viza e pjatheve. Ja, pa, te pa. Te për Amerikje, atje kishe lullzue, shumë drejt atje ka për ty. Bab, edhe atje në Amerikë, pak me bo mu që më najsa ba keq, kështu. Edhe që së një është mirë, jenë numër të keq, veç për e merë kaloshin, bab, edhe shkën shkull të mesme, kështu, edhe e henë ati gbububububububu, maf, ban, bab, atë. Ta na ditën tjetër, bab, më s'mu konë mirë, apet, edhe mu që keq me atë teket e tua, shkën punë edhe i thu shefit, sët ti, shef, ki mu drejtu me mjau, mjau. Ta na baba e ta ndi të në thijet që ashtu mjau, mjau. A edhe se tu të të peqes në gjëqa, na i sen. Ta na apet një sabat tjetër, baba, apet që na keq. A edhe na i kosh që të keq. Shkom pun, thët, sët kini mu drejtu me kuci. Ta na të kej, ta ndi të në kuci të thijet. Na jam e vomas mu të thijet, që ashtu e qëtë në gjëq, e fitë në gjyqin. Veç pëse shefi nuk të ka thijet kuci ty.
O kom vak and travel? Ku ku non shqiptor. Të qetë me qoqë për folë për Amerika. Mosu më lef domos apo ta çigoje mballmo, shele. Ti bëj tek fat shkas nin nere lot. I kam domocat e shtëpia. Dajsha me qoqë me work and travel në Amerikë. Po tash po tot na kur të më kthehen, lehen si qan. A din si kur gruja migjës, mi u tek një dita me thonë therëm bac. A tje bab në Amerikë nuk kesh gruet migjës kështu bab, heq. Që pa thu, bre? Jo, voloj bab, atë i kishin zhduk, a din në luftën civile që pa të bon. A që gru doje s'kesh, a di pithëshin uncle wives. A di bab, si kur na që i thojna gjegje, a të pithëshin qashtu. Tana bab e le kështu kushere, a di mja mojt pomën njënë i tjetër të nuk kesh. Gjehu, a? Ja, jan, ja, bab. Ka ndolë fore, kejt, ba. Dhe po, qasni njëri be, u prishke dhe, prishke, omar, të sem. A po buka qikë? Po po, gati është. A po që është mi lodë urtë? O, bab, edhe atje në Amerikë, kur o bajtë buka gati, na... Mira, po, mira, se pe krype për zëtë në Amerikë. Hej. Pss, pss. Hej. Pss, pss. Hej. Më njëri gotë, hej. Pss, pss. Ty e kam, hej, pss. Falj, beslirëm të arë, tu të pa jam, falj. Me ty e kolla pidarja. A di se, është marre, mja përmen gruja burrit emrë, na i dy nërsy të kejtve. Për gjithë qikës. Për që farë grushe e ka falj? Lapidarës, du lapidarës. Ju dy më ti keni pështjel, di shka bash. A di, plus dalëshina për gardhi që u qënokshit në zveti, e njek që pi shkollës dhe i në shpe për masë. Ta na kurallë kënë shpe, hëpshën ndritore të hamam gjikut, edhe kështë që lapidore në kalohët. Dzoke bo baljot, në greke shak, që të prasfalli, njën njën. A mo ti nuk u dërzëjshë. Plus, një valët dishka e di që ke dosht me mytë vetin t'i pa lapidore. Oh, nal, nal, shlirimtar, tu ka përzi krejt, tu ka përzi me naj farë tregimi popullor, aku me ditë qka. Shtë vërtet, na me lapidoren kemi pas, do shkëndia të vogla, po shumë të shkurta, do me thonë ndërprej, gjithë qka ka përfundu. Ja, ja, s'ka përfundu, po tash pe anisëm ma mirë. Lot, që bënja për hajrë këthimin e qikës, se djali u konë luft, s'ka mujtë mu taku e me to. Lot, ata ka rujtë qikën deje këthy pe luftës. Për luftë e mëre, ku e konë luft, në Afganistan është në e këna? Luft, jo mërë, s'ka më konë luft, në Kosovë jam silë. Po mëre, je konë qyshë se konë luft, në luft je konë, zgatja dorën lot, bënja për hajrë, zgatja dorën lotës. Zgatja dorën, zgatja. Lotë! Në zene pozicionin që anë i rumë a shpinën se anë e pahi! Qka pëndodhe vla, qka pëndodhe? Ua, në ka hi t'i kush në rëvë! Ua, bina kretin e ka nëllë gjuje se në të kanë që pështë, hajte! Po, mëre qysh s'kanë? Fire and home, fire and home! O, bab, o, babe, o, babre! Unë e bre gjujta, unë e gjujta! Që ke bua strejtë jam? Unë e gjujta, be bab, kur jabë unë e për aje stresit! Ua? Ude? Ua? Qa me bo me qitë bu me lotë, më ka me jetë dhezja, heqa siguracin? Gjuje që ati të këshion, veç më s'kof mi. Gjuje të pula, shka dhe dhezët i skorën. Hajt. Njoni, me në lotë bile qoj jemë pështej. Më kesh pas morë mollë, ja. Këtë të është garantën me gjumët polën, në në këshin faru. E di, po nuk më isha me identifikua mirë objektivin. Dënësh, ka për e thondri, shka veshe, edhe ti që ka shka në rëvë, se sonë të pëtë e kolën kismet. Pe marë të e qiken, në esër me saba, dy bebej. Se një më ki bëshë më hejve. Hajde, qu. Hajde, qu. Qu me mushkujna dhe në dhëmë në rëvëm. Bali lot. Çu, çu bëta drejtë. Përshëndetje, zot kryetar. Urdhna, urdhna. Ah, kaft mirë. Am mërzet. Zot e lash nash. Kërpinast.
Sko fshesh nash. Ja, s'pa dojnë akor gjo, zote e bere qatë jo dha. Qo bo vla? Qërë qo bo, ta shkej, gojen, ta shkej. Qa më qërë? Qo kamër? Pa dora, s'men vla. Gjem, qa bot, që shini? A ju ka rej kësht se da jua. Ja, qërën e mire paskan. Pa mdoket si paskan rej kërkosh. Ta këshyru ma pa më ndorojnë që shto dejnë fënd ditës pa i prek kërkosh. E pak o marrë djem, ta dim, më si mërë një sërizisht. A jem gati djem? Pa qërës jem, në ka orë kretore me na vizit, u e me na nërë, u e me na mështete. Okej, shkojmë për 3, 2, 1. Zoti kryetar, a mundeni me na tregu ma detajisht si që dhe premtua që do të na tregoni për vizitën tuaj të klubi FC Lata? Shiko, të ndëruar... Se kryetar ka me fulje ti? Pa? E cëve litrën, stres. A di shka? Balma vlaqka. Nuk po muj me duru ma. Gjironi krejt qka pëdu me thonë fije për pe. Leta merë vesh krejt Kosova se qka ka zijet që to. Në qëtë konferencë pëdu me thonë krejt. Balma! Kujdes, Levaras, kujdes. O, nuk ka kujdes vlaqka jo se tu jalshu rrugën. Ka arë qifti këti me dalavere, me rena e ka pru futbolin. Në qëtë ditë ku ka arë sët. Edhe sët, unë e pëdu me i thonë krejt vla. Këshyre, 1, 2, 3, kryet dalavergjit e futbolit Kosovës. Qëta i ki, qëto? Stres, nële i gjonë, nële sa pëtë hadrej që pëtë vroj. Jo, s'pë nële i gjonë, pëm vranë? Hajdi vranë mëre, hajdi vranë më. Vrajmë, o, Latif Recepi. O, Lat, vraju më vla. Binak, në gjerë altin. Hajde, vrajmë vla qko. Vrajmë se nuk dini jo. Këta nuk din kur gjo tjetër, do më thonë. Këta din me kërcnu, me shantazhu, me refera, me lojtar. Me komplet Superligën e keni kapë, o vla. E keni kapë edhe spel shani. Tërmet e keni bakrejt Kosovën, o vla. Nuk jeni normal, do me thonë, këta nuk janë normal, që ky Latif Recepi, që ky Lata, tash, me këtë përforcimin e ri që ka marrë në klub, këtë farë Binak Dreqin, kanë bo kurdisje. Kurdisje ti ka bo me i zetin në Tajland. Prej Tajlandës i ka bo kret dalavere që zijen Superligë. Do me thonë, Latif Recepi më ka martu me zërë o vla, më ka martu me zërë me qikën e vetë, më ka martu, une du me lujtë, du mu shashtriz, do me thonë. E thash ma në fund. Loras. Vazhda! Zotë kryetar, fjalla për ju. Po. A jemi gati? Pa qyrë si jem gati me në ka kryetari federatës këtë. Me në vizitu e me në nërru e. Okej, shkojmë për 3, 2, 1. Kryetar, a mundesh me në folë për vizitën sot si shpremtua të klubi FC Lata? Cili ishte qëllimi vizitës tuaj? Ne se grëp të atërër, që e në kemi... Vazhdo se për t'ha dreqe se kërën dhe e zekum lonë. Po, vazhdo për të thëmë se për t'ha shkërën dojë. Okej. Mësë t'i vina, po mas t'lutëm. Shojte! Okej, a jemi gati, a mujim? Po, vazhdo. Përshëndetje gjithve, ndërum shikus, ndëruar aju media, sot unë si pari Federatës Futbolit Kosovës, isha për vizit e klubi mirë një orë ndërkomtarisht FC Lata. Pse isha pikrisht
në vizit të ky klub. Epse lota! Beret, bëre. Fart për i tutan beretas. Pra, pyetja është, a thua, pse isha pikrisht në vizit të ky klub, sak? Arsyeja është shumë e thjeshtë. Arritjet e mëdha të këtij klubi kanë bërë që Superliga e Kosovës ngritet sa më lart në ranglistën e UEFA-s. Ngritja kjo që padyshim është në të mirën e gjitha klubeve tjera të futbollit ton, sot fal FC Lartës nga Superliga jon marrin pjesë 4 ekipe në kompeticione shumë serioze të UEFA-s. Pra, në Ligë të Kampionëve, në Europa League dhe në Conference League. Ku pjesëmarrja e klubit FC Lata tashmë është normale në këtë kompeticion. Gjithashtu vlen të theksohet për seriozitet në organizim, në paraqitje dhe korrekcin ndaj stafit të tij. Pra, pra FC Lata... Shka i tha, bre? Shka i tha? Po i përmend sukseset e FC Lata, zotër Binoku, e emocionu pak Lata. Shtini me kojt, qka i tha? Qka i tha, mëra? Qka i tha? Qka i tha? Këmina, këmina, këmina. Vajtë, vështë në mëna, vështë në mëna, vështë në mëna. Vazhda, vazhda, vazhda! Veç pak ju lutna. Vazhdem, kryetar të lutëm vazhdem. FC Lata është klub shembull jo vetëm për ekipet tona, mirë po edhe më gjerë në rajon. Ne si federatë mbështesim kryetarin dhe trajnerin e klubit zotëri Latif Recepi për punën dhe sakrificën e tij të pashoqë në sukseset jo vetëm të klubit, mirë po edhe të futbollit në vendin tonë. Unë si kryetari federatës i dhuroj një mirënjohje. Çfarë ku është mirënjohja? Zgatja tash dorën Latës. Edhe ti lotë, zgatja ta është dërën të tina. Qashtu, qa një durët pak manal? Kesh një para kamere, kesh një fart. Qashtu, kesh mërë se pëtë adreqe. Po në gjënë tash. Mërë që të mërë një, je? Kësër shtë ja emnin aty, emnin tem. Binak, bas bina. A vazhdojmë, vazhdojmë, zëtë kryetar? O, vazhda, pa të thamë, se pa të hadreqë i pa të hanë. Dina, pasë. Pra, pas vlerësimit të kontributit madhë që ka bo kjo njeri... Kësh? Ju, zëtri Latif Recepi. Ne si federat kemi vendosur të mbështesim këtë njeri me një shumë simbolike, shumë kjo që as përse afërmi nuk i afrohet kontributit të zhvillimit të futbolit që ka bo Latif Recepi. Latif Recepi refuzoi t'i pranoj këto mjete, duke thënë se nuk e bëj për para, po e bëj për Kosovë. Ne po insistojmë që këtë shumë simbolike prej 2.235.000 euro t'i pranoj si dhurat, ju lutem zotri Lat pranoj e këtë dhurat. Qeku është qeku? A mos se pranojna? Këtë shumë simbolike mërë në jep një nëj studente. Këtë në mëndak, mësë këtë, mësë këtë. Për ka një këtë përpore, për mua, për klubin? Këto normalisht janë për... FC Lotët, po. Klubin? Lotë, lutëm pranoje këtë shumë simbolike. Kur kë ka për shumë simbolike, 2 milionëshe? Kur? Po, binak, këtë, binak, super, super, binak, këtë, binak, këtë, binak, këtë, binak, këtë, binak, këtë, binak, këtë, Në mëndë klubit, Lata, pëse Lata, kështë e ko kartelën e klubit? Sekretar, kështë e ko kartelën e klubit, Lata? Për më duke të komunën një. Për më ashtë? Nuk e kom e veti. E më se qëtë ne, për më se qëtë ne, për unë jo ka dhej kur mi qitë, për. Vespak, vespak, ka bën me folë të shka. Qa pëtëm, për të ashtë, që kërë gjinit, anë që të marë më mendë, qa pëtëm? Që kjo fjallim që e lezoj kryetari, a është për Balkanin, a për FC Latën? Pse për djevull për prejkës vetën, hajtë? Ma më për se vitë se ishe feju të poshë në Facebook ishe dollë në darkët e të planetin gjilan. Pse për ki qef me shti dërën në këshin që të bletën të një më hangën e më bletën? Gjallë.
Po, vazhda, se më kope, vazhda! Se ko, hajde me fol! Gjithashtu edhe për ju media, ne kemi vendosur që ta japim një shumë simbolike për transparencën dhe gjithë përkrahjen që keni bo ndaj futbolit. Sidomos për ty gazetar, kemi një minjohje dhe një përkrahje modeste. Ne ma itë! Shërëtime. Falinderit shumë, zotri, shumë nderuar, kryetar. Gjithashtu i bëjmë oferë zyrtare Latif Rexhepit për pozitën e nënkryetarit të Federatës së Futbollit të Kosovës, kështu duke i hapur rrugë karrierës së tij drejt aspiratave evropiane, konkretisht në pozita të larta të UEFA-s. Bravo Latif, bravo. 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 Hajde. Bravo, bravo. Urime. Urime, urime. Urime, urime, hajde. Hai, Olja! O, ne ma zet. O, zet ne ma. Bravo! Hajde ti ekspert i futbollit. Hajde kallzona najsan, hajde. Slimtor. Nuk deshta me të kundërshtu, po një këshill vogël tek sa dhon. Nuk është mirë mi dhon direktiva me hek komplet mbrojtjen mi çun sorm poshtë edhe në sfushën. Se krijuim disbalans mandej në lojë dhe mundu me psu shumë golla. Hajde, hajde, najsan pak ma të meqë, ma ki najsan tjetër, hajde. Jo, be, nuk kam, po kjo është ka që më rëndësia, dhe në është kresoria për loj. Batmani? Ja, aj tjetëri, Spider-Man i kje. Dimak! O, ti njeri gotë, o ti, hej! Që ko be emrin që ki gotë i qëto? Stresi, stresi qëllëto, stresi. O, ti, stres! Qaj të ngomër, ka që mëse ljallë vetin. Ruje vetin, në djoj. Ti ajnive që boba ljote kryti punën me refera. Ka dal, ka dal. O, këqëre ke tjetërin. Ma ka dal, mërë mos i e bëzër, ma ka dal. E, takaj. Manej, manej, pak, manej, manej. Kush po vjebe që dilë me manoj pak se mësusi. Hajdi, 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 krejt, krejt më kaqushi. Ljuj në qënë e kaqushi, hajdi. Jete, jete, ta, nga ti njeri trosht, gëse ma herë të mundëshe me mimë su shkru njët mu, a ti je asistenti jemi.
Unë jam trajneri i klubit FC Lota. Kam e lujt për kombëtarën e Kosovës. Një milioneri kam cash, flenj, i lonër jestek, flenj mi tu. Ketë që të i kumë bomet njafshëm për hatër Bobës Lotë. E plastik, kop. Oh, jetë, jetë, plus jam konë work and travel në Amerikë. A je konë të naja në Amerikë? Jesë që më konë në Amerikë. E, po shuj. Oh, jetë, jetë, oh. Hajdi djem, hajdi pak ma gjoll, pak ma gjoll, hajdi, hajdi. Pi, a dan bok, a dan fli, enac, penac, shot, gol. Edhe një her. Edhe një her, se bona mirë, pej fillimit. Pi, a dan bok, a dan fli, enac, penac, shot, gol. Pse po gëzohesh, pse po gëzohesh? Pa kejt e din që kena me fituna. Te asenive Bobën Lotë sa tha, dy njo ka mu kry loja. Kejt e din, me refera me kejt. E di besim ton, po adin në publik, na nuk bën më u dalu që... Adin më vërej që është e kodis loja. Pse po thu që dej sëtë se na dalu as një hera? Jo, pe di që... E ki jemi dalu ka njëherë, po adin me dzirat e na duhet... Mja bo i smitë. Shup, bomba. Hajdi, mos gëzuj, hajdi. A jem gati, e t'jem? Gati, velat? Hajde, mon, që sa t'jo priti gjithë, dhe t'mi priti na, mi e që t'ke pyti më ka po bërë, hajdi gati. Gati, hajde, 3-4 aksion. Azur. Hajde to li jam, kanë të zi, që ke bonset? Sët, mas pori, si jam qu, i kum lau kont, ta na kum jebe, shu. Jebe, to li jam, që ke bore, në lëvi përëm, jo është? A, në lëvi, kena lujt shumë mira. Adi, kena lujt kësi lëvje defanzive, me kësi topat gotë. Adi, o mëndaj shumë ta na me rog shtyllat, një 3-4 heri kena rog shtyllat. Ta na o mëndaj shumë me jop gol kështu, adi, si të drehu topi, amo, frinë ke kështu, ta na i boj ke pak topin. Adi, amo, për gjithësi ka shku si kur loje kordest. Adi, s'naro mu lullë shumë. Adi, qëtë kena lujt. Vespak, jo sa e konfirmu që e keni kurdis këtë loj. Mas janë alë, djoli tem, hezën se mi e këtë full. Pa ti vespak, po, bre, që shë fëllë i letorën shështurë. Pa men, briljan. Vesh kë që ti në qashtë me kë. E ko bubi gjeni e ko, gjeni, genial. Pra, unë ju prezentej, shikus në derun, me trajnerin, materi, për hajë kuft, edhe Kosovës. Pse baba dhe trajner ke bua? Ka qëfar bobi të fort kam, ma? Më ka bua dhe futbolist në komtarit Kosovës, edhe trajner. Ka. E baba, në po trajner komtarës, po trajner, shtu se, e fce lot është në Kosovë, po të një pjerë me kona lejë Kosovës, shtu. Aha, ba. Nale. Në më lokon, unë për shkollë këm njës. Ka pas ka najtë këtë gjoha em në këti. Qëfa shkollë një me bëbë që ke? Tre, bëbë. Në kam sekretarë, mëse e aman shkrimin. Edhe, nga më popit. Qëfar shkëjnë një që kje? Që shkëjnë e drejtë është? Gjeshtë babë. Sërë drejtë, që? Si jo qëtë në kran vari, edhe lojtarin të në ngre një pak për mas, me mëntosh që nuk është offside dhe pik. Po pra. A fa po pra? Aksion. Qimtor, a i për demjollt? Ik. Ek mërë se pat helman këfar drenosh se herja. Qimtor, Bobit, a i gaqë me odhis lirin.
Po mare që shje vapë. O e shtë gjemë tonë bobet, a e gacë mërë dhisë lëvin. Po mare që shje vapë. Aja ka njësa? Jo, shë ka njësa, lëpë, shtë tash dhe mja njësë lëvja. A, ani pra. Shkojmë pra me formacionin 5-5-5. Që ta shkësli më smako normal? Që shpërlo kopës në detima, pa kon tema heq? E ku ka pa unë në tema që s'ke tema që të? Kalamuqi! Qas lidhet Kalamuqi me s'non qenja të boshtër? Jo, Kalamuqi nuk lidhet sen! Kush foli për Kalamuqi, nuk e di!